Mark Alia ishte 17 vjeç kur vendosi të arratisej nga Shqipëria së bashku me tre shok të tij për t'i shpëtuar persekutimit dhe përndjekjes prej regjimit komunist. Aventura e tyre do të zgjaste pak. Ata do të udhëtonin të patrazuar deri në zonën kufitare në malësit e Shkodrës. Dhe atje arrestohen që të katërt. Ishte 24 prill 1958. Prej asaj dite, një jetë e vështirë priste të riun rebel, që kishte guxuar të mendonte daljen nga burgu i madh Shqipëri. Ndëshkimi ishte i rëndë, një tjetër burg i vogël dhe shumë i egër e priste, rrethuar me tela me gjemba, së bashku me qindra të burgosur të tjerë. Marku do të zhvendose sa në një kamp pune në një tjetër, kudo ku kishte këneta për të tharë, dhe vepra, infrastrukture dhe industrie për të ndërtuar. Në familjen e Mark Alis, ishin shënuar episodet e para të persekutimit nga regjimi komunist, që në vitet e para të diktaturës. Marku kujton se episod pas episodi, diku në fund të viteve 50, edhe ai vet do të bëhej viktim e regjimit. Nga ata të partë tonë, e kena patur që këshill edhe obligim mos më përzi me asnjë parti politike. Qysh në kohën e zogut, ne u ka bën thirrje, babës tem dhe agjeve të mi, për me bashkëpunu, më vesh në gjendarmari që ishte ajo kohë atë, familia ime nuk ka pranu. As ka pranu me bashkëpunu me qeverinë e zogut, me gjithë se qeverinë e zogut e admiroshin shumë, për arsysë se pësaj na kishte dhënë toke, na kishte përkrahë, na kishte kur këna hikë prej Serbisë ardhë këtu. Pastaj erdhi Italia, prapë se prapë, edhe atëherë patëm kërkesa, sa shtu u kryun kushtet, por prapë se prapë partë mi nuk pranun, sepse e pëlqeshin shumë profesionin bujkë. Edhe nuk dëshin me humor me profesion tjetër. Po kështu dhe kur erë Gjermani, njëkohësisht edhe kur erë partia. Ne nuk murim pjesë në ato formacionet e partizanëve si që ishin atë kohë. Dhe persekutimi na filloi në 44-ën, si familje. Për arsye se një kushini joni, me të thonë të drejten, ai nuk ishte në i shkollë, në i përgaditje, por ishte betu që sa të jem gjallë, unë me partizat nuk dëshifem. Kështu ju kishte kriju për shtypja. Edhe, kur vinë partizant në një kodër, se kjo jetote në Puk, në një fshat të Pukës. Edhe vinë partizant, edhe i thojnë këti, o prenhe, thot erdhen partizant. Ku janë? Thot në kodër atje, daltë. Kjo ishte betu për mos më pa me ta kur. Edhe mërhiken, për mos më pa me ta, se s'kishte asë një loj problemi tjetër. Mirë po, Drini, ishte në ndorë, 24, kishte ardhë, që i zhvërshet e Drinin atë kohë, edhe kjo futën Drin me kalu. Këta partizant të shofin që një njëri doli nga këto shpijat dhe po iken. Qëfar ka, i vehen mrapa, në bregun e Drinit, kjo nalet në një gurë me Monrajrë, sepse Drini i gjanë ishte, e vrasin aty, e me rrujtë dhe hiku sot atë ditë, asë eshtrat, asë gjahë për gjahë, nuk këna marë gjahë veshmë për tamë. 51-shin më arrestojnë dajnë e vogël. Me thënë drejten, daja ishte, me që se ishte në moshën 20 vjeqe, por ishte një kundështar, nuk i pëlqente regjimi komunizmit më shkurt më abedim. Edhe e qoj në Kalat Gjenokastrës, ati organizon një hikje, për mi hik, i këputët litarin mes, e vrasin, edhe i ku u bon dy. Ishte prilli i 1958-ës. Marku kishte vendosur të arratise nga Shqipëria për të përqafuar lirin në Perëndim dhe për t'i dhënë vetes mundësin të jeton të jetën që këtu nuk mund të jeton të kursesi. Edhe biseduam, katër shok ishim, po njeni në denëncoj, kurse ne të tre biseduam për mua arratisja shtetit. Ne unisim këtu nga Mamursit,
edhe na kapen në fshatat e Koplikut sipër. Se arritëm deri në Koplik, më shku deri për te Koplikut. Mirë po, siç duket, sigurimi nuk na doli përpara, se po ta delshin në Shkodër, do t'i thoshim kena ardhur për shef. Po deshin na len që të futmi në zorën kufitare, që t'na kapshin me fakte në dorë. Edhe kjo ishte, do më thonë, më thoni, që s'ki që ka me shpetu, se qa ke kërku këtu. Edhe kështu që në arrestu. Ta arrestot e zona kufitare, pëse ka doshin me shkallë. Nga zona kufitare, do t'ka lëshet degi në mrenshme. Do më thonë, kufini, ja dërzot e degës mrenshme, që janë kapë të shkecit e kufini, të dashtë mua ratisja shtetit. Dhe hetusin, ta marot e dega mrenshme. Prej momentit të arestimit, një sagë gjatë për jetimesh të dhimpshme, do të niste për Markun, që prej ditës arestimit, kalvarin e gjatë në birucat e hetuesive, dhe deri në udhëtimin sklavërues në kampet e punës si i burgosur. Na qunë deg në mrenshme të krujës, të Shkodrës. Atëherë ka qenë kryetar deg i Lmi Saiti, generali Lmi Saiti. Më thonë drejten e njoftu në atë, që i janë ka tre vetë, sepse ishte arrestimin kufi, batebujo, kudo. Na i mi bini të shofë, na pau njerë këtu, ta janë, tha, po shduk një mos të shopësësh, kaq ka qenë takimi me Ilmi Saitin, asë nga ka tërturu, asë nga ka shë, vishë nga ka thonë, i u tha aty në policëve, shduk një mos të shopë, ma mësojnë këta. Këta nuk pyqin asë për shmi, asë për të moshum, asë për kërkon, dhe më thënë në qofë se ti shpreshe tendencë për o arratisë, ose me full keqë, jo me full keqë, po me full atë realitetin që ishte e vërteta, ti burgos është pa asë një farë mëshirë. Këta nuk ishin mëshirë në këta njerës. Dhe sa më shumë të torturoheshin, aqë më te për do mërë të pozitë ky që i torturote. Sepse ky është njeri që i që vinë e partijës deri në fundë. Na kanë majtë dy javë në Shkodër, në birucat e Shkodërës, pas taj na kanë prunë në Kruj, për arsysë se hetusin do të bëshë në venin ku kishe lindë. Edhe na majtën 3 muaj në izolim në Kruj, na bon hetusin, pastaj na qunë në Tiranë në birucat e Kuqit Zozës, si që quhet birucat e Kuqit. Atje pastaj na nxorën në gjyqin ushtarak edhe na dënuan. Mjera ju që i ka ra fati përmbi kalu atë hetusit atyne. Hetusia asë një farë loj përgjërësie nuk ishte hetusi për ty edhe në qofë se vdishe. Edhe në qofë se vdishe në tortura. Vite prokurori, vite mjeku, bëjshë një raport, im frakt, edhe vate puna. Kaqë, mbyllë është e sapi. Dhe me thonë njëriu, ishte gjoja më pa vlerë, që mund të qush ishte njëriu. Hetusi kishte kompetencat plota me bo që fatë të dojnë me të denumin. Asë si lypë të logori kush, pse le pa hangër, pse le pa api, pse e torturon, pse e masakron, pse ja thekomen, se i thedorën, absolutisht asë kur kush nuk i lypë të logori hetusit. Hetusi ishte i plot fuqishëm. Mumë që lëjnë një hetus nga kukësi. Ky kishte marur në bashkimin sovjetik e si që duket e pat punë diplome. Dhe me thonë drejten, ato tendencat e veta si hetusa i shfrytëzote, por dorë nuk ka mu mine. Në të tre dorë nuk ka mu. Hetusi në Kruj. Ky ishte nga bicajt e kukësit. Edhe nuk nga ka tërturu. Me thonë të drejten, njëri du të platë në realitetin. Pa dulë ku o bëllë, se ishin ata gjahilet e Tiranës. Nga një birutës në tjetërën, grupi i të rinjve do të përfundon të në paraburgim në Tiranë. Pa e ditur, për asë një moment se çfarë i priste në të ardhmen, Marku thotë se presionet psikologjike sa vinin e rëndoheshin. Në Tiranë, ne mendum që ku përna qëshin Tiranë, dhe jena më mirë. Po Tirana ishte mos këtërë, sa atje
Bile, më kujtohet natën e parë, ku shku, një gjoj një të bërtitme. Uj, dajti patate pa qëru. Që do më thonë kjo? Nuk dishim i spigu, se ishim gjithë se cilin biru të vete. Kur, në aprunë supën, në drek, tri kokra patate, sa një vezë breshke, sa është veza breshkes, dhe një gisht kishte përsi për argjil, që patatet hidheshin me gjithë balë, që vishin patatet, i vishin në kazan, tjetër gjanë nuk kishte, i gësht, kryp, edhe tri kokra patate, dhe më thonë sa një vezë breshke dhe ujdajti. Aty mura veshte që dhe më thonë ujdajti patate pa qëru. E të mërshme ishte, ne ishim tri, nuk i nëndesh me ato probleme, por kur vishin mi marrë me i pushkatu në orë njëtë natës. Të merri, se ne dishim, se bërtitëshin njerëzit, kur i mërshin nga biruta, a i ishte një të merri vërtetë. Atje jena terrorizu, një lojë së kur të naturturojshin edhe ne, s'kishte rëndësi naturturojnë, apo s'naturturojnë, kur një gjëshim, që njerëzit pushkatoshin. Mërshin, i mërshin në orë njëtë natës, i qëshin brek lomit edhe i pushkatoshin. Janë pushkatu njerëzit pa asë një farë loj përgjësie. Edhe pse ishin thjesht 4 djemë të rinj, ende të mitur, pa bindje e aktivitet politik, ata do të dënoheshin për krime politike. Vuajtja që i priste ishte e pashmangshme. Vetëm kur të niste rrugëtimin si i burgosur politik nga një kamp në tjetrin, Marku do të kuptonte se çfarë ishin në të vërtet kampet skllavëruese të të burgosurve të regjimit komunist. Në Biruta, Tiranës, në ramë në jetë një muaj, pastaj në dherën në gjyqin në shtarakë, gjukatër në shtarakë, teritoriale Tiranës, si quhesh. Në rrugë në Durësit, ka qenë gjukatë a u shtarakë, teritoriale Tiranës. Aty dënoshin për faje politike. U vendësë, burgim me punë të detyruar, humjin e drejtave të elektorale dhe konfiskimin e pasurisë të tundshme dhe të patundshme për fajin e madh që i kishin bë. Erdhen në shtëpi, e më konfiskuan gjysën e shtëpisë. Mamurin, gjysën e shtëpisë, çka gjetën bile edhe pleqë nana sidomos e shkreta ishte interesu me më bënë dhe pajnë e fejesës kur do të fejohëm, ato qa gjetën ato i murën, e murën një kazan rakije, qa deshen murën, qa kishim në shpi në i murën. Kampi i parë, ku e nisi dënimin e ti Mark Alia, ishte ngritur në afërsit e aeroportit të Rinasit. Ato ko, nuk ekzistonte asnjë shenjë e tij. Pas ngritjes së kampit në Rinas, pak kilometra larg kryeqytetit, mbi 600 të burgosur politik të regjimit të Hoxhës do të nisnin ndërtimin e të parit aeroport të Shqipërisë. Herën e parë na kanë çuar në Rinas, kena bën aeroportin e Rinasit. Gjanshi edhe sot sa herë kaloj për Tiranë e shoh një padrejtësi e madhe shoqënore dhe në ditë të sotshme. Sepse kur kush nuk thot një fjalë për atë aeroport që është bë me gjakun, me djersën, me lotet e ndjekme politike. E kanë bë fillim e marrim të burgosurit. Aeroporti në Rinasit është bë fillim e marrim me inxhiniera të burgosur politik, me specialista që ishin të burgosur politik, me fuqinë punëtore të burgosur politik. Dhe për të them një gjë, që unë kam punu aty, norma ditore ishte 12 rrugë me i bën me vagon. Vagoni kishte 1 ton beton në te, dhe 2800 metra vajtje e 2800 metra ardhe bosh, që shkote plot, në fundin e pistës edhe vite bosh, e unë arkote të njëja betoni që quesh, por do të bëshe 12 rrugë në ditët. Dhe më thonë, minimumi ishin 12 rrugë në ditët. Logoriti se qëfar mundi e djerë se kishte në atë vend.
Pasi aeroporti i Rinasit kishte përfunduar, të burgosurit do të zhvendoseshin në një tjetër front pune. Marku kujton se rrugëtimi i tij si dënuar politik do të vijonte në kampin e ngritur për tharjen e kënetës së Thumanës. Atje mendum se inshallah shpëtuam nga betoni. Mirë po shku me plasëm në luc e në ujë dhe deri këtu në fyt, në çdo kamp që shkoj që ishte më keq se sa e mendoshe ti. Ato kampet ishin lujt për ne. Kampet e punës ishin lujt për ne. Punë të detyrueshmen, qoftë se zbashën normën, merrshin dëshkimin, njerëzit u detyroheshin me banorën. Puna ishte skllavëruese, përtej çdo imagjinate, të burgosurit, të ushqyer shumë keq dhe në kushte higjienike tmerruese, duhet të përballonin norma jashtëzakonisht të rënda. Ajo kneta është me lutë se me ujë. Do t'i hysh deri këtu, në lutë se në ujë, e t'hapsh kanalet, kanalet si mas projekte që i bashin këta. Atje kishte norma sa që nuk i beson njeri sot, edhe nuk mu i me i thanë. Për arsyës se thojnë nuk ka mundësi që njeri ju të bëjnë 20 metër kub dhe, ti marrën e ti qojnë në arginaturë. Edhe skavatori dikur dhe prishet. Po njeriu nuk o prishte. Njeriu dhe më thane, kishte forca, se kush ja jep të atë forca, nuk e di. Unë nuk e di se si ka mundësi që njeriu me një garush dhe sup me bëtë gjithë atë punë. Garush dhe ujë ishte, se nuk ishte sup, po ishte ujë. Ushqimi ishte i pakët dhe i varfër. Sa të burgosurit nga java në javë, ktheheshin në skelete. Shfrytëzimi, si që kujton Marku, ishte përtej çdo imagjinate. Mëngjesi ishte lëng fasulje, se fasulje s'kishte kokra. Dreka ishte një supë ku i hedhesh për 900 vetë që ishim, mund të hedhesh 2 kilo oriz. Oriz me kryma, oriz i prishur, një. Dhe më keqja ishte se në hedhshin margarinë. Margarina ishte e lufës dytë botnore, që kishte nëjtë në për tunele e Gjermanëve. Asa i vite e a qenë, që ne kërkoshim mos ja hidhni më mirat ujë të nxehtë me dy kokra orizë, se sa me hedhë margarinën, ta hedhëshin qëllimisht. Dhe ushqimi ishte për tënd faqen e zezë, 700 gram bukë, që 700 gram bukë një punëtori nuk i delshin. Nuk i delshin një punëtor që i bate 20 metër kub dhe. Marku e kujton me detaje pamjen e kampit në Thuman. Në të vërtet, të gjithë kampet e kësaj natyre ishin pothuajse njësoj. Ai përshkruan fjetoren, shtrirjen e godinave dhe vendosjen e rojave të armatosura, të cilat vigjelonin ditë e natë për të shmangur çdo harratisje të mundshme nga kampi. Në flet ishin kapanorët nga 170 vendshe. 170-200 vetë bashkë fleshin në dy në kërvat dyshe, njëni poshtë tjetëri lartë, ne i bonë me të rasa, po të rasat shtru me një copet ishin. Edhe, adhë ishte kapanori që fleshim, që kishte hatlat që u thojnë, ishin të hapë me dimnit, dimnit ishte shumë ftoftë, vers kuptohet që ishin shumë të nxehta, por nuk na qillo të mënejt në kapanon, vers, se dhe rrishin punë, por me eternit të mbulume, me katrama, me eternit, dhe më thane ishin si punë kasollësh. Ishte kampi i rrëthum njëherë, mirë pa atje kishin karakoll, që vite nga Turqishtja, atë trupë rojet që ishin, atje ishin rojet me automatik, mërë në kampë, për para se të shkojshë këtili, të rrëthimi ishte tabela, ndalë, mos kalo. Në qofë se t'i afro është tabela, a i kishte urdhën me të vra. Edhe s'ka, s'kishte atje dy lafe, dy lafe. Mësë të mosh në qurë në kampin e Gjormit. Po e njëjta knet ishte, zgjatja e knet së të mosh, në udashtë me bonifiku edhe knetën e Gjormit. Ku, është sot ku ishte kombinati i drunit në Laqë. Për e atë ujtë pastaj, mu me transferu në më qurë në sanatoriumin e ri të shtetit që u bon,
marum dhe sanatoriumin e ri. Kur i përmend familjen, gjatë atyre viteve sklavërie në kampet e punës së detyruar, Marku kujton vizitat e tyre të ralla dhe gëzimin e përligjur të burgosurve kur nga familjet ju vinte si ndihmë ndo një ushqim i pakët. Familia jeme vite dy herë në muaj. Kisha nanën gjallë, kuptohet, sidomos e nanat, sidomos edhe gratë. Por mos harro diçka vetëm. Si në qofë se ka heroina, ku në botë kanë qenë gratë shqiptare. Që nuk i kanë lënë burrat, bashku me i taku, bashku me ushqy ushqime, të më thonë hiqin nga goja, vaj në ullinit që ishte raciona në i gjanë, e jo që ishin burrat. Dhe më thonë e që kanë hjek gratë. Mirë se vishin e takoshin. Takimi bënsh në orën 5, ku do flenqin? Rrugave kanë flenqin, në teftoft kanë flenqin, në për baraka kanë flenqin. Se ka atër kthesh nga puna. Se nuk e prishin ta takimin, nuk e prishin punën për takimin. Kur ktheshim nga puna, ora 5, edhe i shifim familje që kishin arë për takim, edhe takojshim. Në të gjitha gavetat, në të gjitha paguret, ishte shkrume nga të burgosmit, orman po janë, mil e kryp derman. Orman po janë, mil e kryp derman. Dhe më thonë, familia, kur vite ishte e thanme edhe e ditme se qa do kërkoj një burgosmi. Mil misri kryp për me shpetu nga uria. Propaganda e regjimit komunist ishte ana e kundërt e realitetit në çdo fushë të jetës, por sidomos, ajo u përqendrua dhe u intensifikua në fushën e ndërtimit të veprave më të mëdha të industrisë dhe infrastrukturës, të cilat, sipas kësaj propagande, ishin ndërtuar nga populli dhe partia. Dokumentacionet e shumta në të vërtetë dëshmojnë të kundërtën, sepse pas çdo vepre të rëndësishme, nga tharja e kënetave, ndërtimi i rrugëve, fabrikave, uzinave, aeroportit, stadiumeve, pallateve të banimit, minierave e tjerë, kudo ishte dora e të burgosurve politik, të cilët u shfrytëzuan në punë të detyruar për 45 vjet me radhë. Marku, si shumë shok të tij të vuajtjeve, e vuan shumë këtë pjesë të shtrembërimit të historisë. I ndërtoi populli. Populli ka ndërtu. Ti shko shqip, si që a thot për rinasin, e ka ndërtu gjenje, thot ushtria, edhe në kodë demokracisë. Unë pa të shku edhe një artikull, a u vjetë turpë, për e. A u vjetë turpë. Ushtarët në kanë rujtë me automatikë në dorë. Për jo që ka ndërtu rinasin ushtarët. As ushtarët e gjenjes, nuk ka pas ushtarë gjenjes, as ka pas ushtarët të mërëtjes, vetëm ata që në rushin me automatikë. Për jo, po për shemull, bonifikimin, e knetës të mëllës, këta thojnë kantjeri bonifikimit, mamurës, bani tharën e kanaleve. Kantjeri i bonifikimit mamurës, e kishtë një kantjerë këto që i kishin makinat e transportit, edhe punëtorë që punojshin në jura, në gjanë. Po ja dedikojshin punëtorëve të kantjerit, jo, emni i të burgosve nuk zinje shkon me gojë. Marku thotë se propaganda kishte vepruar aq fort në popull sa ata i shihnin kampet e të burgosurve që punonin kudo në për Shqipëri, por i shihnin me përçmim dhe jo me keqardhje. Po të gjithë ata fshatarët kaloshin të afer. Ishte rruga afer kampit që kaloshin. Na shifshin, e dishin që janë të burgosën dhe kaq. Janë armisht e juj, i thëshin poplit. Këta 20-30 metra ta hjedhin thikin e ta ngulin. Se janë kriminele, janë qasë të shqinë për ne, qasë të shqinë për ne. Dhe më thonë, umë në shqinë, me na armistu me popullin, që jo vetëm urrejtjen e partijës, po të kishim edhe urrejtjen e popullit, se këta diskutoshin mbledhjet frontit, të qëshin mbledhjet frontit, të qëshin 2-3 hora atje,
edhe folshin keq për një të burgosën, detyrimisht më thënë e që u mundëshin me të gjitha kushtet, u mundëshin me të diskriminu. Me mjellë u rretjen popull, me të shpif, që ka vjedhë, është gjo pa bon këta nuk kalonë.